Ta kanë kapur gjithë shtetin. Ta e kanë kapur gjithë shtetin. Tu që të bësh investitor strategjik, do martohesh me Oltën. Që të bësh prokuror, duhet martohesh me Felajn. Tu është bërë, ta, po su martove me këta, nuk bën që, për njerëzit janë dashuruar vetë, me njerëz tjerë, që ti bëjmë ne? Tu është bërë katastrofë, është merë. Qohet ky, Ben Ahmetaj akuzohet që ka influencuar që të firmosi Veliaj. Po ky a futet në burg, Veliaj? Po ku ta fusësh në burg, Veliaj? Ke pat, reformën drejtësi e ka bërë Soros. E pati, sa e takon ata Aleksin kërë?